Ky është Dhimo Kote me profesion agronom, pronari i fermës bujqësore më të madhe në jug të vendit, në komunën e Xarës. Prej 16 vitesh ai drejton sipërmarrjen kryesore të furnizimit të tregut vendas të frutikulturës. Pas disa vitesh pune si emigrant në shtetin grek, zoti Kote kuptoi se vendlindja fshihte mundësi të pashfrytzuara ekonomike. Mbas Shalqinit e kuptuam që ishte një kulturë tjetër e cila ishte e donte ky vend, është e përshtatshme për të terren, për këtë mikroklim që është mandarina dhe agrumja. Dhe vendosëm të ndërtonim blloqe, tim janë rreth 400 hektar të mbjella, janë në vitin e 10, në vitin e 8 dhe në vitin e parë. Po mendojmë që si vjet do të ketë rreth 8000 ton mandarina që do të prodhohen, ku furnizojnë Shqipërinë, furnizojnë dhe Kosovën. Komuna e Xarës banohet nga rreth 8000 banor, ndërto 180 familje kanë ngritur dhe jetojnë me ferma bujqësore. Muaji dhjetor është kulmi i prodhimtarisë së mandarinave. Ato shpërndahen jo vetëm në Shqipëri, por dhe jashtë, duke konkuruar me tregjet qinje për shkak të cilësisë. Ne mendojmë që të konkurrojmë dhe me tregjet që janë shumë serioze se ne, siç është Greqia, Italia, Spanja dhe tjera, po të paktën me Greqinë dhe me Italinë. Deri tani jemi në kushte të barabarta, shteti ne na mbron me referencën. Fal një projekti të USAID, fermerët orientohen çdo ditë me luhatit dhe çmimeve. Na bën ne që të jemi të barabartë me tregun evropian për të qenë të orientuar dhe për të patur një konkurrencë reale bashkë me ta, se pa njohur çmimet dhe tregun nuk mund të konkurrosh dot. Tregtarët e mëdhej që furnizojnë në parcelat e Xarës e blenë mandarinën për 45 deri në 50 lekë kilogramin, ndërsa në marketet e tregun e Pakicës çmimi shkon deri në 100 lekë. Ky është një çmim i konsiderueshëm për pronarët e fermave, të cilët kanë ndërtuar një sistem të zhvilluar për rritjen e bimës së mandarinës. Veç punimit të tokës dhe spërkatjeve sezonale për çdo rrënjë pemë shpërndar një sistem modern që siguron ujitje të vazhdueshme. Dhimo Kote, që e ndan kohën mes punës në fermë dhe drejtimit të njësisë vendore prej 4 mandatesh, thotë se synojnë disa fishimin e investimit. Nëse ne do të bëjmë 1000 dhe në 2000 hektar, atëherë do duan rreth 800.000 punëtor për të përballuar këtë prodhim që do vej 25-30.000 ton. Pra do të them që është zgjitur dhe një problem që nuk ka nevojë pse njerëzit të vend të punojnë të vjelin mandarina në Igumenic që van, kur mund të vinë vjelin këtu dhe të dalin biles më mirë ekonomikisht nga sa mund dalin atje. Ferma e Xarës është shembulli i destinacionit suksesit, që ka tërhequr vëmendjen e gjithë zyrtarëve të lartë shtetëror. Kryekomunari pohon se ka gjetur gjithmonë përkrahje, nisur nga kontrata e parë 100 vjeçare për tokën e marrë me qira nga shteti. Kam qenë mazhorancë me të gjitha qeverit, kam përcjell 4 kryeministra, mbase do përcjell dhe të tjerë, nuk e di kjo është ndor të popullit, por unë prapë do të ngelem këtu, do të vazhdoj të punoj dhe me gjithë fermerët e zonës, si gjithmonë kërkohet mbështetja e shtetit, dhe do të vazhdoj që të jetë e pranishme tek ne me subvencione, herë shumë dhe herë pak, herë dhe s'kanë dhënë jemi në debat dhe në kërkesë, por që përfundimisht e nesërme e kësaj zone është zhvillimi i kësaj kulture. Kanë ardhur me kuptimin dhe me dëshirën e mirë që të tregojnë që ka një model pune. Prandaj e thash atë që unë se kam dhier vetëm në opozit, kam qenë në mazhorancë me qeverinë. Kjo do të thotë që ka vizion të tëra qeverit për ta ndihmuar të biznes, për të vazhduar dhe që të ecë ky biznes, jo vetëm për mandarinën, po edhe në sektor të tjerë. Dhe duhet të treguar, siç flasim në Korçë për mollën, siç flasim në Dyvjak për perimet, siç flasim Goriçan për domaten, domethënë ka disa vatra ose pika ku Shqipëria duhet të shkojë atje. Se nëse nuk do të shkojmë atje, do të mbajmë një përgjegjësi për brezat, për fëmijët tanë, të cilët nuk do të marrin prapë rrugën të vënë emigracion. Ky rajon që shtrihet mes liçenit të Butrindit dhe Konispoli në anën tjetër, është kthyer gjithashtu në stacionin e preferuar për migracioni vendas. Mbi 400 banorë nga Shqipëria e mesme punojnë e jetojnë për një dekadë në fermat e Xarës, duke menduar zhvendosjen përfundimtare aty. Punën që kemi gjetur këtu të përditshme me familje, unë punoj 3 veta me gruan dhe me djalin. Vetëm në Greqi isha dhe nuk bëra ndiçka ushti. Me ditë pune, 15.000 lekë ditën e punës. Këtu, tani për tani, sa të marrin fëmijët shkollën. Më vonë të shohim gjendjen e fëmijës, si do veprojnë fëmijët.